Ajo që ka është përcaktuar si kornizë e këtij procesi do të zbatohet me hir ose me pahir. Dhe unë dua që t'i bëj thirrje sot të gjitha atyre subjekteve që nuk janë në rregull me dokumentacionin dhe që kanë operuar me teorinë e faktit kryer, që të largohen nga sipërfaqet që nuk ju takojnë me ligj dhe me rregull. Policia e shtetit do të jetë e pranishme në të gjithë vijën mbretërore dhe do të konfiskojë në vend çdo lloj çadre, shezlloni apo strukture tjetër ndihmëse që nuk është e përputhur me bazën dokumentare të subjektit. Plazhet janë të popullit, janë të qytetarëve dhe paraq sa subjektet private janë përfshirë në procesin e garantimit të një sezoni turistik, janë edhe të tyre si përgjegjësi aty ku kjo përgjegjësi ju është njohur ligjërisht. Është shumë e qartë edhe nga pamja financiare përveç se nga aspektet e tjera se kjo skemë e administrimit të hapësirës së plazheve ka krijuar më shumë të ardhurë dhe më për publikun, për sektorin publik, për institucionet publike, në këtë rast bashkitë, dhe më shumë hapësira për qytetarët që nuk dëshirojnë të jenë pjesë e hapësirave ku plazhi administrohet nga privatët. Besoj që përtej disa rasteve që janë bërë publike, por edhe disa raste tjera që nuk janë bërë publike, por që janë problematike, në tërsi baza është pozitive, por në ditën e vijim, kjo bazë pozitive duhet konsoliduar në mënyrë që piku i sezonit, koriku dhe gushti, të jenë absolutisht të garantuar në këtë aspekt.